Të nderuar shkues, ndodhemi këtu në Langendorf të Solothurnit, gjithsesi në restorant pizzerin Trauben, ku është organizuar një koncert humanitar në organizim të grave të Krushës së Madhe. Për më tepër do të na flet vetë organizatorja Behide Hasanaj. Përshëndetje, Behide. Përshëndetje. Mirë se vini. Behide, kujt i dedikohen ndihmat nga këtë koncert humanitar? I dedikohen Krushës së Madhe, ku Krusha e Madhe ka pasur një tragjedi shumë të madhe, 241 mashkuj që i kanë zhdukur dhe kanë mbetur në jetima 500, e, si tha dhe zonja Farie Hoti, 502 fëmijë ndër moshën 17 vjeçar. Dhe ato nana janë ballafaquar ata jetima, leqi kanë pasur edhe trauma e tronditje gjatë luftës, i kanë hupë bashort dhe janë mbetë pa shtëpia, pa kur mbi kry, plus me rritje jetima, aja nuk është aq lehtë. Dhe këto ndihma do t'i dedikohen këtyne nanave, jetimve që t'i shkollojnë tutje, fëmijët, ata jetima që qëndruan tanë plot 16 vite në Kosovën e lirë. Dhe nuk kanë pas dëshirë që ta lirojnë, që ta lëshojnë Kosovën, pse? Se për atë Kosovë e për atë liri, gjako është derdhën. Dhe ata dhe të qëndrojnë tutje në Kosovën e lirë. Kjo është. Po shpresojmë që mjetet që janë të buar në këtë koncert humanitar së do pak do t'i zbusin zemrat e familjeve të dëmtuara. Po sa një të knaqur nga këtë koncert? Janë të knaqur se ka pas sinceritet, nuk ka pas këtu qaq shumë që kanë ardhë edhe kanë dëgjur, nështë edhe restorani u kënë pak i vogël, po une besoj këtu edhe kam përkrahje prej pronarit Gjergj Lacaj. Une nuk është hera parë këtu që marë pjesë, ku marë pjesë edhe për para. Une ndi vetën shumë të knaqën këtu, se ma mirë me pak me fillu, se me shumë, tani ato me pas shprejsat në loja, kështu ju kom të regu, sa do pak një cent që të bot, atje duhet mu dërguhe. Dhe do tjeni ju vetë prezent. Jam shumë e knaqën si këto vetë kanë prezent këtu, dhe këto pare duhet jo vëtëm që ka që jenë bo, po aty duhen për mi 200.000 ajra që të të ndërdohet matutje atë objekt që kanë, se kanë me qira, për ti mujt mi punësu dhe tjera nana, edhe tjerë fmi, edhe studenta verës aty sidomos që i marin studentat me punue, e fitu pak, po mjaftona jo. Dhe une kam qëllimi jem ka qenë për këtë koncert, jo vetëm tash, po gjdo kush që shprej dëshirë, që mundet me dëshirë në vetë, biznismenat ti bashkan gjitën, dëbohen zbashku dhe ta ndërtojnë atë objektë matë për me pas se ka kërkesat mloja jashtë, për me pas ato tani matutje me shkue, se nuk është aja veç për i qëj që to nimi franga për shemull edhe u kry kje puni, jo, po ata duhet mi edhe ma tjepër për me mujt mi vidisu, po kjo kooperativ mu zgjënue, se ka shumë kërkesa për mi ndi mu, për mi ablenu në malin, po nuk mundështi se e ka me qira. Kjo këtë kapak qështu të shku. Une baj thirje, kusht mundet, kusht din që kanë dije, leti përkrahen, nuk është problem, une që e këmbo këtë koncert, po dhe të bojnë edhe tjertë, leta ndimojnë, sa dë pak, me atë sa munden. Edhe biznismenat, a ma mirë aty, me vidisu jetimat më shkullun në vendin e vetë, a gjithmonë me marë grbetin sy, deri kur mona kështu, jemi mbetën veç të marë grbetin sy në përkrejt botë të shku, aja onë miko ashtu ka që. Më na përzonë neve, së kur që ka dëbuë gjatë luftës e gjithmonë, ashtu, ideja jeme është një vidisu, me përnu ata vetë, më së më shri dorën kërka heqë,
po vetë se janë media, televizionet, për çdo ditë kërkojnë ndihmë, për çdo ditë për smundje kërkojnë, nuk ka sigurim Kosova, nuk kanë ata gjithmonë veç me parët veta do të mi pagu mjekun, e qysh tani, haj, qysh me jetu kështu, e ky qëllim është i imi, kushdo mjek, këta, qka të ka veterinar këtu ka sa dush, e mi koordinu punë, e mi albo një armëri në Kosovë, se jo me lëshu Kosovën, po atje, e dhe të financojnë këta vetë, se që kjo nuk shkon kështu. Jemi metë, themelo parti, themelo shëqata, themelo ato, unë e kërkuj si besoj, i besoj vetëm drejt për drejti, ku dorëzohen paret, vetë me konë prezent ata, edhe kjo është ndimë, se jo për gjëdit që nuk dina tani ku shkojnë, e kështu është realitet. Që mua betë shumë e punë pak, po ja? Po. Që ashtu është ta, përshijet kjo punë, nuk kem nevojna me... Ne me ndaj me vazhdu në ajë që më përkra, ajo shëqarë që më përkra, që me ndonë edhe rastriti mu më përkra, ma tutje me shku, deri të ju realizohet kjo qëllim. Kjo është. Kush donë, apet për thëmë, kush të ka dëshirë, më bëni zo, unë e martë fuqin time, unë ju përkrajë. Zëja, me ide falemderit shumë dhe dëshirojmë suksesin të armë. Shumë falemderit.